Legjenda thoshte se njëherë një kohë ishte një mbretëreshë bukure ënës që jetonte në pyllin misterios. Rastësisht, ajo u takua dhe rënë në dashuri me mbretin e mbretërisë së dritës. Së bashku, ata kishin dy princeshat e lezetshme të quajtura Irena dhe Sara. Megjithatë, lumturia e tyre nuk zgjati shumë kur forca e keqe u dhëhiqur nga bufi në pyllin misterios kushtoi fuqinë e mbretëreshës. Megjithse mbreti dhe magjistarja e plotfuqishme u përfoqën ta ndalonin, vetëm Irena shpëtoi dhe Sara mbeti ende e rrëmbyer nga ai buf. I zemëruar nga humbja e gruas dhe fëmijës së tij të vogël, mbreti përdori gjithë magjinë e tij për të ndërtuar një mur drite për të mbrojtur Irenën. Ditë pas dite, Irena u rrit në kujdesin dhe dashurinë e mbretit. Irena ishte shumë e sjellshme, por ishte fëmija e vetëm në familje. Ajo kishte ende pak krenari dhe mendje lehtësi, duke u shkaktuar shumë telashe të gjithëve. Për më tepër, ajo gjithmonë ndjente se kishte diçka misterioze në anën tjetër të murit. Megjithatë, për shkak të tatit dhe paralajmërimeve të magjistares për një pyll të tmerrshëm atje, ajo nuk ju afrua kur murit. Një ditë, teksa po ndihmonte të varfrit, ajo zbuloi se një fshatar mori vjedhura zi dy racione ushqimi dhe vrapoi në një rrugicë të vogël. Me natyrën e saj kalorësiake, ajo nxitoi pas atij personi dhe zbuloi se po kalonte fshehtas ushqimin përmes një vrime në murin e dritës. Më lërë të shoku shje, si kuzon të thyesh morin e dritës dhe të joshësh njerëzit këtu për të qenë miqtë tu. Megjithatë, pas Irena e kapja të person, ajo kuptoi se fytyra e saj ishte shumë e ngjashme me tjetrën. Se ngjan me mua. Mirë po, kur prekën dorën e njëra tjetrës, pa pritur një pjesë e murit u drodh dhe u erësua. Irena, çfarë ndodhi? Largohu tani nga muri i dritës. Duke dëgjuar thirrjen e tatit, Irena e zuri frika dhe ia lëshoi dorën vajzës tjetër, e bërë që muri të shembet pa pritmas. Dhe ajo pothuajse do plagosej nëse nuk do të ishte ndihma e babait. Babai e i lënduar, unë do të çoj në shtëpi për të shëruar. Ndërsa Irena po nxitonte të kthente mbretin në pallat, magjistarja pa pritmas raneshtje dhe pa fytyrën e vajzës tjetër ndërsa ajo u largua. Ajo princeshë është ende gjallë, pra Zoti ndihmon njerëzit e mirë. Pasi magjistarja u kthye dhe mësoi se gjendja e mbretit nuk ishte shumë e mirë, ajo menjëherë foli me Irenën për atë që sapo kishte zbuluar. Mos u shqetëso shumë, princesha Irena, personi që sapo ke takuar është motra tënde, princesha e ënës Sara dhe ajo që do të ndihmoj të gjesh lulen e urimit në pyllin misterios. Ajo lule mund të plotësoj çdo dëshirë në planet, duke përfshirë vendosjen e shëndetit të mbretit. Kjo është edhe arsyeja pse Pufi tradhoi prindrit tënd dhe e mori Sarën. Për fat të mirë, Zoti e ndihmoi Sarën të ishte e sigurt dhe të na jepte mundësinë për të shpëtuar mbretin. Pra, si mund ta gjej unë dhe Sarën vendin ku fshihet lulja e dëshirave? Për sa kohë që të dyja jeni bashkë, sinergjia nga tatuazhet tuaja do të aktivizohet dhe do të tregoj drejtimin drejt lules së urimit. Faleminderit, e kuptoj. Do të përpiqem të gjej motrën time dhe të ndihmoj babain tim të shërohet sërish. Më vonë, magjistarja ndihmoi Irenën të kalonte murin e dritës në pyll për të gjetur Sarën. Por ajo nuk e vuri re që një dritë e errët po e ndiqte gjithashtu. Pylli misterioz ishte mistik dhe magjik. Kështu që Irena gradualisht humbi dhe madje dëgjoi bisha dhe përshpëritje të çuditshme përreth. Duke mos menduar shumë, Irena përdori shpejt magjinë e lehtë për të larguar forcat e liga rreth saj. Por kjo vetëm i zemëroi atë. Pikërisht kur Irena ishte gati të vazhdonte të luftonte, Sara u shfaq me nxitim, duke përdorur magjinë për të bllokuar sulmin. Princesha e mbretërisë së dritës, të lutem ndalo dhe mos i lëndo. Se, këto krijesa po përpiqen të më sulmojnë, kështu që unë thjesht po mbrohem. A të ka sulmuar vërtet dikush që ti po i lëndon ashtu? Duke parë krijesat përreth, Irena kuptoi se ajo kishte qenë shumë e nxituar dhe i lëndoi ato. Për më tepër, kam mbetur vetëm krijesa të buta dhe njerëz të varfër, ku ndërtua muri i dritës, kështu që të lutem, mos i lëndo ato.
Më vjen keq, vetëm se kam dëgjuar që ky pyll ka shumë krijesa të egra dhe doja të të gjeja më shpejt, prandaj unë nxitova shumë, të lutem më fal. Më pas, Irena i tregoi Sarës historinë e prindërve të saj, si dhe se si ajo humbi shumë vite më parë nga një forcë mizore. Por Sara e mohoi plotësisht historinë e motrës së saj. Edhe pse kanë një pamje të frikshme, janë gjithmonë të lumtur, jetojnë në harmoni me mua dhe askush nuk dëshiron të më dëmtojë si çdo njerëzit. Madje, Buffy vetëm donte të më mbronte nga e keqja dhe errësira në pallat. Ndaj më solli këtu që të gjithë të kujdeseshin. Kjo histori është shumë e ndryshme nga ajo që më ka thënë magjistarja, por nëse kjo që po thua është thjesht një keqkuptim, pasi ke gjetur lulen e urimit, ndihmoj babain ton të rikthej vetë dijen dhe ai do të shkatërroj patjetër murin e dritës, që të gjithë të kthehen dhe të jetojnë të lumtur së bashku si më parë. E po, nëse ndihmoj Irene të gjej lulen dhe njerëzit në pyll do të kenë një jetë më të mirë, atëherë nuk mund të ish ndonjë nga kjo mundësi. Duke parë se marrveshja ishte arsyeshme, Sara pranoi të shkonte me Irenën për të gjetur lulen e dëshirës. Ndërsa Irena dhe Sara mbaheshin për dore, një val fuqie rezatonte nga trupat e tyre, duke krijuar një shteg drite para tyre. Ato ndoqën shtegun dhe arritën para një shpellë të madhe, pa asnjë derë për të hyrë brenda. Shiko, në mur ka personazhe diellë hëna shumë të ngjashme me ato në duart tona. Po. Kjo është me shumë mundësi mënyra për të hyrë në këtë shpellë. Le ta provojmë së bashku. Irena dhe Sara vunë me njëherë duart në mur, kur papritmas stoka u dhrot. Një portë misterioze u shfaq para shpellës dhe i futi brenda. Gradualisht, kopshti u mbush me lule të shkëlqyera dhe u shfaq statuja e gjatë, madhështore e engjëllit. Mirë se erdhe në pyllin tim me lule. Unë jam engjëlli që ruan këtë vend dhe me siguri ju të dy jeni princeshat e diellit dhe hënës, që dëshironi të vini këtu për të gjetur lulen e urimeve, apo jo? E drejt, ne duam të zotrojmë atë lule për të shpëtuar babain ton, si dhe për të pastruar keqkuptimin midis mbretërisë së dritës dhe pyllit misterios. Është e thjesht, lulja që po kërkoni është më e bukura këtu. Sidoqoftë, duhet ta gjej vetë atë lule në mes të pyllit me lule për para se të mbaroj ora e rërës. Ose do të mbaroj shanset për të marrë lulen. Kuptuam. Dhe një gjë tjetër, nëse zgjedh gabim, lulja e zgjedhur do të thahet, që do të thotë se babai tënd humb një ditë për të jetuar. Duke dëgjuar fjalët e statujës, Irena dhe Sara u përpoqën furishëm të zgjidhnin atë të durën, por dështuan. Irena gradualisht pa e dëshpëruar drejtorës së rërës që po i afroi fundit, por gjithçka që mori ishte një grusht lulesh të vdekura në dorë. Më vjen shumë keq, sikur ti isha me kujdesshme në atë kohë, babai im nuk do të kishte vuajtur kështu. Irena, mos u mërzit kaq, besoj se dhe babai ju donte vetëm të të mbronte. Nuk donte që të lëndoheshe, por pranoi të sakrifikoje në atë kohë. Për më tepër, babai duhet të jetë shumë krenar kur shep përpjekjet tënde tani. Sara, ndjej se zemra jote dhe babait janë shumë të ngjashme, gjithmonë bujare, shkëlqyese dhe të ngrohta si lulet e pranverës. Është kaq e bukur, më e bukura në botë. Ashtu është, në atë rast, lulja më e bukur është zemra e çdo njeriu. Irena dhe Sara panë të gëzuara drejt gjoksit të majtë të statujës e engjëllit, ku ishte një lule guri, e cila ishte lulja e dëshirës që kishin kërkuar. Urime, dy princeshave për zgjedhjen e duhur. Ju të dyja e përdoret këtë dëshirë të vetme për gjërat më të denja. Mirë po, dy vajzat nuk patën kohë të gëzoheshin, kur pa pritur, një dritë e erët aty pranë u zhndrua në magjistare dhe i sulmoi pa pritmas. Lulja e dëshirave më në fund është e imja. Doli se magjistarja kishte dashur gjithmonë të përdorte magjinë e dy princeshave për të arritur në vendin ku ishte fshehur lulja e dëshirave, por ai plan u prish për shkak të ndryrjes së Buffit. Me këtë lule do t'i sjell njerëzit e mbretërisë së dritës dhe pyllit misterios të më adhurojnë si mbretëreshën e tyre. Megjithatë, Irena nuk mundi të linte mbretërinë e dritës dhe pyllin misterios të vuanin, kështu që ajo përpoq të reziston të asaj.
E po, por edhe kështu, atëherë unë dhe Sara do të përpiqemi të rrëzojmë dhe të sillim paqe për të gjithë me fuqinë e hënës dhe të diellit. Nëse nuk e bëjmë dot, do të ketë pasardhës që mund ta bëjnë. E drejt. Atëherë do të doja që unë të isha personi me fuqinë më të madhe në mënyrë që të gjithë të më respektonin dhe të mos guxonin të më tradhtonin. Sa po mbaroj së foluri, magjistarja u shndrua me njerë në një lule dëshirash. Sepse lulja ishte burimi magjisë supreme që mund të bënte gjithçka në këtë botë. Sara u përpoj shumë dhe e lumtur përqafoi Irenën, por magjia erët e magjistares ishte aq e fort sa Sara u rëzua, duke u dobësuar gradualisht. Lulja e dëshirave më jep vetëm një dëshirë. Nuk mund t'i shpëtoj të dy, babain dhe Sarën. Prandaj, jam e gatshme t'i jap jetën time për lulen që të shpëtoj babain dhe motrën time. Pasi tha këtë, një bliz dritë mbuloi Irenën dhe Sarën, si dhe mbretin në mbretërinë e dritës, dhe i shpëtoi të tre. Irena, zemra jote e madhe është depërtuar nga Zoti dhe unë do të ndihmoj të jetosh me familjen tënde përgjithmonë. Kështu që të lutem, vlerësoje këtë. Faleminderit shumë. Pasi i than lamtumir engjëllit, Irena dhe Sara u kthyen në mbretëri në gëzimin e mbretit dhe i lanë të gjitha keqkuptimet. Më në fund, muri dritës u hoq, gjithashtu dhe njerëzit e dy mbretërive jetuan përsëri të lumtur për gjithmonë. Kjo është Tami, një princeshë e bukur që mori shumë dashuri nga të gjithë. Kudo që ja kalonte, të gjithë djemë të përpiqeshin të provonin veten, gjë që shkaktoi një skenë kaotike. Atë ditë, ajo shkoi në mbretërinë fqinje për të takuar mbretin e ri, Kobi. Unë jam princesha Ami nga mbretëria fqinje, është një nder i madh që të takoj, madhëria juaj. Oh, ah, jam Kobi, mirë se erdhe në mbretërinë time të bukur. Të dy folën të lumtur dhe mbretëri mori gjithë guximin për të deklaruar dashurinë e tij për të. Ami, e di që kjo është krejt e papritur, por ti e fati im, a pranon të martohesh me mua? Unë pranoj, madhëria juaj. Më pas, dasma e tyre u mbajt shpejt në palat. Më parë, Kobi ishte një mbretëri që i kushtonte vëmendje vendit dhe popullit të tij, por pas dasmës, Kobi ishte aq i dashuruar me Amin, sa filloi të linte pas dore gjithçka, gjë që i zhgënjeu të gjithë. Nëse do të vazhdoje të qëndroje kështu pranë meje, kush do të kujdesej për vendin? Atëherë vendi do të binte në varfëri. Si mund ta përballonim këtë problem? Mos u shqetëso, un kam këshillën time sekrete. Kjo nuk do të ndodh kur. Çfarë është kjo? Kjo gjë. Ti nuk do të më tregosh? Do të thotë që nuk më beson, nuk më do fare. Më fal, nuk e kam me të keq. Në rregull, do të tregoj këtë sekret. Kobi nxori xhepin magjik që shkëlqente. Ai tundi xhepin, pastaj prej tij ran parat të cilat e habitë Namin. Ky është xhepi i magjik që më dha babai. Më duhet vetëm ta tund dhe parat do të bien derisa të ndaloj së tunduri. Ai nuk e dinte që Ami ishte një princesh vërtet dinake dhe lakmitare. Një xhep që mund të të jap parë. Një thesar i tillë duhet më përkasë vetëm mua. Pikërisht kur Kobi ishte në gjumë të thellë, Ami vodi xhepin magjik dhe u kthye në vendin e saj. Sa për Kobin, kur u zgjua, ai nuk e pa gruan e tij dhe xhepin magjik askund. Kur shërbëtorit i besuar i tha se mbretëresha ishte kthyer në mbretërinë e saj, Kobi e kuptoi shpejt se çfarë ndodhi. Pra Ami mori xhepin tim magjik dhe u kthye në shtëpi e pamundur. Më duhet të shkoj atje dhe të marr thesarin tim. Ripi magjik, më çon në mbretërinë fqinje. Menjëherë Kobi shkoi në pallatin e mbretërisë fqinje, gjë që i befasoi rojet. Ndalo, kush je ti? Un jam Kobi, mbreti nga vendi fqinj, buri Amit. Shkoi thuaj që un jam këtu. Kur dëgjoi se Kobi kishte ardhur, Ami u trondit. Si mund të ishte kaq i shpejt? Ha, ju dje ma largojeni. Mos e lini të hyj në pallat.
Largohu që këtu, nuk lejohet hyrja. Nuk me lejtë hyj? Në regull, atëherë më duhet të përdor flautin ti magjik. Duke o zemëruar, Kobi mori flautin magjik dhe i fryu. Me njeru shfaq një ushtri dhe i mundi me lehtësi rojet, të cilët i hapën rrugën drejt pallatit. Ami ishte të merruar, ajo doli me njerë për të parë Kobin. Se e bëre këtë, mi jep xhepin tim tani. Ishte kaq e padrejtë për mua. Se mendove për mua kështu? Unë doja vetëm ta merja hua për disa ditë, pastaj do të ta ktheja. Gjithsesi, ne jemi burë e grua tani. Ami, më vjen keq. Nëse kjo është e vërtet, atëherë ti thjesht mbaj atë derisa të duash. Ne arritëm të shmangnim një debat të padëshiruar. Ja vlen vërtet të festohet. A mund të bëjmë një festë këtu, në palatin tim? Kobi besoi gruas së tij në mënyrë naive, kështu që pranoi të merrte pjesë në fest. Ajo përpoqë ta dehte dhe e pyeti: "Nuk e kisha të qartë këtë. Si mund të kesh një ushtri kaq të fortë dhe si udhëtove kaq shpejt këtu?" Kobi ishte aq i dehur sa nuk vuri re asgjë. Pastaj i tha asaj gjithçka. Jo vetëm që mund të thras një ushtri elitare, por gjithashtu mund të udhëtoj kudo që dua. Hidhi një sy, ky është flauti magjik që mund të thras një ushtri elitare, dhe këtu është ripi magjik që mund të më çojë kudo. Ato janë të gjitha thesaret e babait tim. Dy gjëra të tjera të çmuara, ato duhet të jenë të mia me çdo kusht. Princesha e deu burrin dhe atë e zuri gjumi. Më pas, ajo vodi flautin dhe ripi nga Kobi dhe urdhëroi roje ta fusnin në burg. Ami, ku je? Ku jam tani? Ky vend duket si një burg. O, zot, thesaret e mia, ku janë ato? O, jo. Ami, duhet i ketë vjedhur. Vetëm ajo e dinte për thesaret e mia. Unë jam kaq budala. Ajo më mashtroi dy herë dhe unë ende e besoj. Më pas ajo mori të gjitha thesaret e mia dhe tani jam mbyllur brenda këtij burgu. Në atë kohë, dera e burgut u hap dhe një roje hyri fshehurazi. Ti u urdhërove të vije këtu nga Ami apo jo? Çfarë do nga unë? Jo, madhëria juaj. Një herë më shpëtoi babai yt dhe më pas erdha në këtë mbretëri. Sot unë rrezikova jetën time duke të shpëtuar për ta shlyer atë favor. Roja i dha Kobit një shpatë. A ishte e lumtur që gjeti një mënyrë për të shpëtuar nga mbretëria e Amit. Rojet e zbuluan shpejt dhe e ndoqën pas. Duke vrapuar drejt një shkëmbi, Kobi rëshqiti dhe ra në një umner. Për fat, ai u rrëzua në një pemë të madhe pranë një proji, kështu që nuk vdiq. Ishte shumë fat për mua. Kjo pemë shpëtoi jetën. Oh, këto fruta duken kaq të shishme dhe unë jam kaq i uritur. Kobi zjodhi frutat për t'i ngrën, por kur i ëngri, u zhndrua në një burr plake të shëmtuar. Duke ndier një ndryshim në fytyrën e ti, Kobi mori shpatën dhe u pa. A i u tremp, kur e pa veten të moshuar dhe të shëmtuar. Shumë i friksuar, a i u të roqë mbrapa deri sa ra në uj. Kur doli nga uj, ndodhën gjërat çuditshme. Kobi u kthye në rinin e ti. A ishte i lumtur dhe shpejt e kuptoi se çfarë ndodhi. Pra, frutët i bën njerëzit të bëhen të vjetër dhe të shëmtuar, ndërsa proi i bën ata përsëri të rinj. E drejt, di si ti marr thesaret e mia me këto gjëra. Pastaj Kobi zgjodhi disa fruta në pemë, mori një kovë të plot me ujin e projit dhe u kthye në pallatin e Amit. Ai u maskua si një plak, duke shëtitur gjithandej dhe duke promovuar frutin magjik. Frutat e mia magjike do të ndihmojnë të gjithë të bëhen të bukur. Ky është lëngu nga ato fruta magjike. Të gjithë këtu do të dëshmojnë fuqinë e tij magjike. Erdhën shumë vajza, e provuan dhe të gjitha u bën të bukura. Tash e themet për një frut magjik u përhapën gjithandej dhe shumë shpejt shkuan tek Ami. Vërtet? Çfarë mrekullie? Kërkojini shpejt plaku të vi këtu. Kobi, në formën e një plaku, shkoi për të parë princeshën Ami. Kam dëgjuar që ke një frut magjik i cili mund t'i bëjë njerëzit më të bukur. Shpejt, ma trego mua.
Kjo është e vërtet lartësia juaj. Fruti im, po ti merrni lëngun dhe ta aplikoni në fytyrë, funksionon vetëm një pjesë, por nëse ani, do të tregonte plotësisht fuqinë e tij. Atëherë shiti të gjitha tek mua. Tashmë je e bukur, se të duhen frutat e mia. Unë të këshilloj të mos i përdorësh ato. Kjo nuk mjafton, dua të bëhem vajza më e bukur në botë. Boll, mos flisni, do t'i blej me çdo çmim. Nuk është e mirë, princesh. Sa i ashpër që je. Roje, largojeni këtë plagë nga unë. Rojet e larguan dhe ami ëngri në çast të gjitha frutat. Por kur e bëri këtë, fytyra e saj u bë shumë e vjetër dhe e shëmtuar. Ah! O Zot, çfarë ndodhi me mua? Hey, plagë! Kobi hoqi maskimin e ti dhe tregoi fytyrën e ti të vërtet. Ishe ti, Kobi? Më mashtrove! Po, ky ishte mësimi juaj, princesh Ami. Por unë jam i person që e dua bukurin dhe di si të bëj sërish të re. Sigurisht që më parë duhet të më kthesh thesaret e mia. Në regull, do të bëj. Këtu janë tre thesaret tënde. Të lutem, më bëj sërish të re. Rip magjik, më kthej në palatin tim. Aaa, nuk mund të jetë, a i më mashtroi përsëri. Duke ndërshkuar Amin dhe duke marrë përsëri tre thesaret, Kobi u kthye në mbretërin e ti me një mësim. Ai u kujdes për vendin dhe e drejtoi kombin e ti në një mënyrë paqësore dhe të lumtur për gjithmonë. Sa për princeshën e pangopur Ami, ajo u bë shëmtuar për pjesën tjetër të jetës së saj. Pastaj ajo u largua dhe askush nuk e pa më përgjithmonë. Wow, Fairy Tales.